Mirëmbrëma të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Kuvendi i Kosovës votoi marrëveshjet ndërkombëtare të cilat kishin mbetur në agjendë për muaj të tërë. Votimi u mundësua me pjesëmarrjen e LDK-s dhe AK-s, ndërka që PDK edhe kësaj radhe nuk votoi për këto marrëveshje në vlerë 400 milion euro. Në seancën e sotme u debatua edhe për rastin e djegjes së zyrave në Institutin e Mjekësisë Ligjore, e cila çështje përplasi pushtetin me opozitën. Opozita akuzoi ministrën Haxhiu se ka dështuar të menaxhoj këtë institucion i cili është në ombrellën e Ministrisë së Drejtësisë dhe ka kërkuar dorëheqjen e saj. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Avelar Tahiri tha se ka heshtje nga partia në pushtet për dëmet e shkaktuara në Institutin e Mjekësisë Ligjore si dhe për mostrat e Astrid Deharit. Dhe në anën tjetër asnjëherë nuk e kemi pas një raport të qartë se çka ndodhi me mostrat e rastit Dehari. Do t'i propozojmë Kuvendit Kosovës një komision hetimor. Një komision hetimor i cili do të hetoj dëmet të cilat ka shkaktuar ky zjarr i fundit në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Deputeti Tahiri ju kundërpërgjigj ministra e drejtësisë Albulena Haxhiu. Me qenë si ti, më më kisha ardhë turp me folë. Sepse ke qenë ministri i drejtësisë dhe na thuaj këtu, cili ka qenë veprimi ndonjëherë i yti për t'i adresuar problemet të cilat i ke pasur në Institutin e Mjekësisë Ligjore, asë edhe një të vetëm. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi deklaroi se zgjarri në Institutin e Mjekësisë Ligjore mund të jetë shkaktuar me qëllim të zhdukjes së rasteve kriminale. Skandali i parë është shtyrja e regjistrimit të popullsisë dhe pronës. Skandali i dytë është djegja për herë të dytë e Institutit të Mjekësisë Ligjore, po ka dëmtim të mostrave të mbetjeve mortore të komandantit legendar Adem Jashari. Ka dëmtim të mostrave të komandantit tjetër Isa Boletini. Në seancë plenare, ministri Haxhiu shtoi se nuk ka pasur informacione se mustaqet e Adem Jasharit dhe gishti Isa Boletinit ndodhet në zyrat e IML-s. Sa i përket mustaqeve dhe gishtit të Isa Boletinit, siç është përmendu në media, ato nuk kanë qenë pronë Institutit të Mjekësisë Ligjore, sepse Instituti i Mjekësisë Ligjore nuk ka të drejt që të mbaj gjërat të tila. Pra, familjet ja kanë dhënë atij dhe personi i kanë mbajtur në zyrë. Në kuvend u debatua edhe për projektligjin për ratifikimin e traktatit ndërmjet Kosovës dhe Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan me qëllim të ekzekutimit të dënimeve daneze. Është e parashyshme që ne të vazhdojmë të japim përkrahje kësaj marrëveshje. Me dhe mbi faktin që ministrja e drejtësisë insinuon që në gjenezë marrëveshja është e paligjshme, sepse është bërë një marrëveshje e cila nuk e ka pas miratimin e qeverisë. Unë e kam gjetur marrëveshjen siç më është thënë, pothuajse 90% apo mbi 90% të përfunduar. Kemi marrë informacione nga Ministria e Punëve të Jashtme që asnjë procedurë, të cilat i përmende, për shembull për iniciimin e procedurës për marrëveshje, lejen që jep qeveria, nuk ishin respektuar. Kuvendi i Kosovës miratoi edhe disa marrëveshje ndërkombëtare. Në votimin e tyre morën pjesë LDK dhe AK, por jo edhe PDK-ja. Qëndrimi i kësaj partie nuk ka ndryshuar, meq siç u tha, Kosova vazhdon të mbetet e sankcionuar nga Bashkimi Evropian. Presidentja Vjosa Osmani tha se shqiptarët e Luginës në Preshev po përballen me diskriminim dhe pastrim etnik nëpërmjet mjeteve administrative. Këtë deklaratë e bëri në samitin e diasporës që përmbahet në Tiranë, të cilin përmarrin pjesë përfaqësues të institucioneve nga shtetet e rajonit ku jetojnë shqiptarët si dhe mira bashkëdhetar nga diaspora. Me këtë rast kryeministri i Shqipërisë Edi Rama theksoi se shqiptarët në rajon janë më mirë se kur më parë fale dhe diasporës. Shqiptarët sot në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe Maltëzi janë në një pozitë ku kanë peshën e tyre si asnjëherë më parë dhe kjo është edhe fal kontributit të mërgatës shqiptare ndër vite. Kështu u tha në samitin e 3 të diasporës që po mbahet në Tiranë. Megjithatë, aty u theksua edhe se shqiptarët në Preshev, Medvegj, Bujanoc po përballen me diskriminimin sistematik që rezulton me spastrim etnik. Përderisa jemi mbledhur sot të gjithë këtu, mos të harrojmë se vëllezrit dhe motrat tona në Preshev, Medvegj dhe Bujanoc akoma përballen me diskriminim sistematik
që rezulton edhe mes pastrim etnik nëpërmjet mjeteve administrative. Si gjithnjë, u themi edhe sot, ju nuk jeni vetëm. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj tha se mësimi dhe cilësia e përdorimit të gjuhës shqipe duhet të jenë prioritetet që na bashkojnë. Vendin tonë e bën veçanërisht të dashur për shqiptar e të huaj marrëdhënia e shlirjeve të miqësore që dim të krijojmë. Natyra shumë e veçantë, tradita kulinare e sofrat e bukura për familje, miq e dashamirës dhe besimi në burimet natyrore, njerëzore e kulturore. Ndërsa është gjua shqipe, ajo që i jep jetë e kuptim të gjitha këtyre për ne brenda e ju jashtë vendit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se samiti është një udhkryç ku bashkohen të gjithë pavarësisht bindjeve politike për të gjitha përkatësive krahinore si shqiptar që kanë diçka për të dhënë. Pak ditë pasi nisha dhe Shqipërisë, nisha dhe Kosovës, nisha dhe Maqedonisë Veriut së bashku në një skuadër, jo vetëm e quan Shqipërinë në Europë në kuptimin e plot fjalës, por edhe na ritreguan edhe një herë se çfarë mund të bëjmë kur bashkojmë talentet, bashkojmë vullnetet, bashkojmë forcat dhe mbi të gjitha kemi një strategji dhe një qëllim për të fituar. Kryetari Bashkimi Demokratik për Integrim Ali Ahmeti tha se mërgata mund të bëj atë dhe unë më të begat duke u edukuar në vendet e ndryshme botërore dhe duke u kthyer në vend lindje. Bukën na i dha nona dhe armët na i dha nona. Çdo ushtar ka lëviz mbi trupin e kësaj nane dhe sot Kosova është shtet i mbështetshëm, shqiptarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut janë shtet formus, shqiptarët në Maldzi, base nuk e kishë mandruar që do të ketë një kryeministër shqiptar Dritan Abazovicin. Të pranishmit me fjalë rasti i përshëndetën edhe zëvendës kryeministri Mali Tozi, Nik Gjeloshaj dhe kryetari komunës së Preshevës, Shqipërim Arifi. Prokuroria amerikane Kimberly West, e cila tashmë udhëheq me Prokurorinë Speciale të Hagës, ka kërkuar ndryshime thelbësore të kushteve të paraburgimit për ish presidentin Hashim Thaçi, Kadri Veselin e Recep Selimin. Në një dokument të publikuar në faqen zyrtare të dhomave të specializuar, Prokuroria e Hagës pretendon se Thaçi, Veseli e Selimi kanë thyer rregullat e panelit të gjyqtarëve, duke zbuluar identitetin e dëshmitarëve të mbrojtur apo duke shpërndar përmbajtje të dëshmive konfidenciale personave që i kanë vizituar ata në qendrën e ndalimit. Prokuroria zbulon se ka bërë hetim për këtë gjë dhe se ka gjetur se ka pasur përpjekje të tjera për të penguar procedurat duke përfshirë lëshimin e udhëzimeve, se si dëshmitarët duhet të dëshmojnë dhe planifikim i qasjes ndaj dëshmitarve. Për këto arsye, Prokuroria West ka kërkuar që në bazat të përkohshme të ndahen të tre të akuzuarit dhe që të pezullohen të gjitha dokumentet e jashtme jo të privilegjuara, përfshirë vizitat qoftë në person apo përmes Zoomit, këtu përfshihen edhe telefonatat dhe komunikimet me shkrim, dërgesat dhe pranimet derisa paneli të vendosë për këtë çështje. Vazhdojmë me të tjera materiale. Qeveria e Kosovës shprehet e gatshme për vazhdimin e dialogut në Bruksel, pavarësisht kundërshtimit të Serbisë për nënshkrimin e marrëveshjes. Sipas përfaqësuesve të partisë në pushtet, në këtë proces Kosova i ka vendosur vijat e kuqe përballë Serbisë. Ndërkohë opozita akuzon qeverinë se ka pranuar një draft statut për asociacionin, përmes të cilit mundësohet autonomi për serbët e Kosovës.
Faktori ndërkombëtar i kërkon Kosovës dhe Serbisë që sa më shpejt të gjejnë zgjidhje për uljen e tensioneve përmes një marrëveshje normalizuese. Derisa pala serbe refuzon ta nënshkruajë marrëveshjen, qeveria shprehet e gatshme për vazhdimin e dialogut. Deputeti i vetëvendosjes Agon Batusha tha se Serbia po e përdor asociacionin si pretekst për të dështuar marrëveshjen. Kosova gjithmonë ka qenë e gatshme që të dialogojë dhe të zgjidhë një herë mirë çështjet që kemi ndërfshinësore me Serbinë. Natyrisht ne do të vazhdojmë që të jemi konstruktiv duke mbrojtë natyrisht integritetin territorial, sovranitetin dhe kushtetueshmërinë e Republikës Kosovës. Nuk kemi parë gatishmëri si gjithmonë tashë një kohë të gjatë nga ana e Serbisë, por natyrisht që bashkia ndërkombëtare ka një ledhatim që po ja bën Serbisë dhe ky ledhatim po bjen në këtë situatë në të cilën Serbia pastaj po lun lojna dhe nuk po nënshkruan marrëveshjet për cilat jemi dakorduar në Bruxelles. Në anën tjetër, opozita vlerëson se qeveria Kurti po i bën dëm vendit përmes qasjes së gabuar në procesin e dialogut me Serbinë. Deputeti i PDK-s Hajdar Beqa druan se kryeministri Kurti mund të pranojë një draft statut të asociacionit që krijon pushtet të tretë. Në formë apo tjetër krijon në talë më tofër, ndoshta mas 5 viti, një shtet edhe serve jo e drejta të pa kontroluar në kuptimin ligjor dhe kushtetus. O mendoj që e pikrish për këtë kryeministri duhet jetë transparent me paktin me lider të subjekte politike. E shojmë që si Kosova ka ju një fazë ma të zajtë, saj për këtë dialogut, dhe për shojmë që këta një formë me vedia, pa vedije, këtë qeveria ka bo një domë Kosovës edhe talëmës qytetarëve të saj për këtë dialogut. Krahas kritikave për mungesë transparence të qeverisë për draft statutin e asociacionit dhe dialogun, deputeti i LDK-s Agim Veliu ka kritika edhe për kolegët e tij opozitar. Që edhe opozita në përgjithësi po kalkulon me këtë çështje, duke deklaruar kur ka ndonjë interes se gjoja po dim diçka, thonë se kem pa një dokument, kur ju nevojitet thonë nuk kem pa, nëse ndodh diçka e tillë që krijohet me këtë dokument një autonomi për serbët e Kosovës, atëherë ky proces për mua është totalisht i dështuar. Nuk dëshiroj të komentoj deklaratat e presidentes fare, sepse ajo në këtë proces ka qëndrua kur i ka konvenuar indiferente, kur i konvenon diçka jep deklarata. Ditë më parë, presidentja Vjosa Osmani shprej shqetësim për dy kuptimësi në disa çështje të draft statutit të asociacionit. Sipas saj, ato duhet të evitohen përpara se drafti të shkojë në gjykatën kushtetuese për interpretim. Çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe shpërfaqi dallimet e palëve edhe në takimin e fundit në Bruxelles. Thirrjet e Serbisë për të rinj të vullnetar që t'i bashkohen shërbimit ushtarak konsiderohen si një provokim në kohën kur tensionet në Ballkanin Perëndimor përfshir veriun e Kosovës janë rritur ndjeshëm. Njohës të sigurisë këtë iniciativë të Serbisë e shohin si një kërcënim për rajonin. Duke marrë parasysh sjelljen e Serbisë, ata rekomandojnë që edhe Kosova të shqyrtojë mundësinë për shërbim obligativ ushtarak. Taulan Telshani nga Instituti për Studime të Luftës Hibride Octopus, thirrjen e Ministrisë së Mbrojtjes së Serbisë për rekrutimin e të rinjve në armat, e cilëson si kërcënim për Ballkanin Perëndimor. Ai thotë se qeveria e Kosovës duhet të veprojë njësoj me inkuadrimin e të rinjve në shërbimin ushtarak. Ne si institut thirrjen e Ministrisë së Mbrojtjes së Serbisë për të bashkuar strehit e ushtarak e shohim në kuadrin e një revizionizmi dhe një militarizmi në rritjen Serbi. Kjo sigurisht është shqetësuese për sigurinë në Ballkan. Ne si institut kemi rekomanduar që qeveria e Kosovës të shqyrtojë me kujdes zhvillimet, si dhe të formulojë politika. Duke marrë parasysh sjelljen e fqinit tonë verior Serbisë, ne si institut kemi rekomanduar që edhe Kosova të veprojë duke e futur shërbimin ushtarak në obligativ. Thirrjen publike të Serbisë për rekrutim të ushtarëve të rinj, njohësi sigurisë Nureddin Ibishi e konsideron provokim që pason deklaratën e presidentit Ukrainas, Zelenski, për një përshkallëzim të mundshëm në Ballkan. Serbia në vazhdimësi është kërcënim, jo vetëm për Kosovën, po për këtë rajonin e Ballkanit. Kjo tregon që
ai po vazhdon në vozën e vet, e ka ndoshta edhe për çështje elektorale, për shkak se vetë zgjedhjeve në Serbi, por po shkon drejtim të masovizimit, gjithsesi krijimit një vendi militant edhe kërcënim për rajonin. Mendoj që me këto veprime nuk mund ta nxisë, një them, një parasitje vullnetare apo një mobilizim atë lartë, pasi që të rritë, sikur çdo strukturë tjetër në vendet e Ballkanit që pretendojnë të integrohen në Europë, nuk e kanë qëllimin shumë ka militarizimi. Ndërsa ish koloneli FSK-s Afrim Veseli flet për një propagandë të politikave hegemoniste të presidentit Vučić. Ato e lojra e Serbisë, këtë fushatën e saj propagandistike, nuk është qëllim për vendin. Kosova ka zgjedhur modelin e ushtrive perëndimore me standardet e NATO-s, një ushtri profesionale, në një të armë nëse shihet nevoja për ndonjë program caktuar për shkollim dhe arsimim në fushën e mbrojtjes, sigurisht do ta bëj. Ka elemente të saj, nëse ata kanë buxhet ekonomik, le ti mobilizojnë edhe flesh 80 vjeçar. Është problemi tyre. Mi po më dhe që popullata serbe është e lodhur nga lufta. Ata kanë filluar lufta në krejt ish Jugoslavin dhe gjitha i kanë humbër. Kanë filluar luftën në Sloveni, humbën në Kroaci, humbën në Bosni e Hercegovinë, humbën në Kosovë të tërpshëm i largu nga ky territor. Vendosja aktuale e ushtrisë së Serbisë në nivelin më të lartë të gatishmërisë është bërë disa herë në 5 vjetët e fundit. 12 nxënës dhe 2 shofer të automjeteve janë lënduar si pasojë një aksidenti që ka ndodhur rreth orës 13 në magistralën Pej Mitrovic, saktësisht në fshatin Gurakoc të Istogut. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Pejës, Fadil Gashi, ka bërë të ditur se në këtë aksident kanë qenë të përfshira një vetur dhe një kombibus me nxënës. Pas kontrolleve dhe tretmanit mjekësor që ju është bërë personave të lënduar, si pas mjeku kujdestar të spitalit të Pejës, të gjithë personat e përfshirë në aksident janë liruar përveç një nxënësi i cili po vazhdon të trajtohet në këtë spital, ka njoftuar Gashi. Ai ka shtuar se me urdhër të prokurorit njëri nga vozitësit të shoqëruar në polici për intervistim si i dyshuar për aksidentin. Rritjen e buxhetit dhe shtimin e kapaciteteve në sektorin e sigurisë, subvencionimin e qytetarëve me masa të ndryshme, arsimin publik falas e ndalimin e korrupsionit, partia në pushtet lëvizja vetëvendosje, po i konsideron si të arriturat të qeverisë. Opozita dhe shoqëria civile ndërka shton se nuk ka ndonjë projekt madhor të realizuar gjatë kësaj periude, qytetarët me mendimet të ndryshme. Sot bën 32 muaj nga marrja mandatit të qeverisë drejtuar nga kryeministri Kurti, por çfarë është arritur dhe çfarë jo gjatë kësaj periudhe? Qytetarët me mendime të ndryshme për punën e deritashme të qeverisë. Deri tash në projektet kapitale nuk besoj se ka pasur premtime që i ka qenë gjatë fushatës deri më tash, ndoshta ka realizuar 10%. Ka pasur zhvillim, kemi pasur që ka pasur zhvillim edhe do të ketë prap, si mbas mendimit tim. Diçka ka pasur për shumë pak, sa kanë pritur ju. Partia në pushtet, Lëvizja Vetëvendosje, vlerëson se që nga marrja e mandatit e deri më tani janë shënuar disa të arritura, duke veçuar rritjen e buxhetit dhe shtimin e kapaciteteve në sektorin e sigurisë, subvencionimin e qytetarëve me masa të ndryshme e të tjera. Rritja e 100%-shme e buxhetit në sektor të sigurisë dhe në veçanti në FSK përmes subvencionimit të qytetarëve pra në formë të drejtë për drejtë në mjetet të cilat, mjetet shtëpijake të cilat janë të nevojshme për qytetarin. Për herë të parë bëhet ligji i pagave dhe për çdo vit pagat në Kosovë rriten varësisht edhe për rritjes ekonomike. Studentët të cilët në çdo semestr kanë paguar për të vazhduar studimet, pra këtë e kanë falas, mirë qeverisja dhe ndalimi korrupsionit dhe krimit organizuar, mendoj që është temë në vetë edhe për bën lajm të mirë. Por për opozitën, qeveria e drejtuar nga kryeministri Kurti deri më tani nuk ka realizuar asnjë projekt madhor. Deputetja e LDK-s Valentina Bunjaku qeverinë aktuale e quan qeveri të lëmoshës.
Nuk bëhet fjalë për projekte madhore prej kësaj qeverie, është mirë për me mirëmbaj që ato projekte që i ka gjetë të gatshme, sepse për projekte të reja nuk ka ide as haber, dhe për 32 muajthat, kjo qeveri quhet qeveri e vitrave edhe ndimave për me ndihmu qytetarëve, për me menaxhu më lehtë, sepse absolutisht nuk bëhet fjalë për zhvillim ekonomik, nuk bëhet fjalë për investim në industri, në energji e kështu me radhë. Se nuk ka pasur projekte kapitale dhe ndonjë të arritur madhore për gjatë 32 muajve të kësaj qeverie, e thon edhe në organizatën Iniciativa për Progres, IMPO. Nuk kemi ndonjë projekt të madhë, le të themi, projekt strategjik e cila do të vlerëson dhe këtë qeveri. Pra, kemi qeverinë e cila në shumicën e mbledhjeve të saj, pra mburët, se si janë rritur shtesat, se si janë mbështetur lehonit, por nuk kemi investime kapitale, dhe më thonë kemi një ndërprerje të punëve. Kritikave për mos realizim të projekteve kapitale ju përgjigj deputeti i vetëvendosjes Arbër Regjaj. Investimet kapitale, sidomos rruga Prizren Titov, rruga e trenit Gjakov Durrës, si dhe projekte tjera të rëndësishme të nivelit nacional, besoj që do të fillojnë të realizohen gjatë këtij mandati e përvazhduar sigurisht me besimin e qytetarëve sërish tek ne edhe në mandatin tjetër. Një ditë më parë, kryeministri Kurti në mbledhjen e qeverisë numëroi të arriturat e qeverisë së tij, teksa ministrave ju tha se koha për të përmbushur zotimet po pakohet. Agjencia e Statistikave të Kosovës i tha Radio Televizionit 21 se regjistrimi i popullsisë shtyp për herë të tretë me kërkesë të tyre për shkak të disa çështjeve teknike dhe mungesës së numrit të punëtorëve për të kryer këtë proces. Ndërkohë kryeministri Kurti ka bërë të ditur se ka autorizuar ndryshimin e menaxhmentit të Agjencisë së Statistikave. Kryeministri Kurti njoftoi se për herë të tretë është hyrë regjistrimi i popullsisë për shkak të çështjeve teknike. E fajin kryesor kryeministri Kurti e adreson tek Agjencia e Statistikave, i cili sipas tij ka dështuar në procesin e përgatitjeve, për çka edhe ka shkarkuar ushtruesin e detyrës së kryeshefit Ilir Berishën. Gjatë javës së kaluar kam përdorur autorizimin tim ligjor për të ndryshuar menaxhmentin e Agjencisë së Statistikave të Kosovës si një hap para për të ngritur efikasitetin e procesit. Ish ushtruesi detyrës së kryeshefit të Agjencisë së Statistikave Ilir Berisha pati deklaruar se shtyerja e regjistrimit të popullsisë është bërë për shkak të mosarritjes së marrëveshjes me organizatën ndërkombëtare UNOPS, e cila do të ndihmonte Kosovën në këtë proces. Zyrtarja për media nga kjo agjenci, Hasbije Qeriqi, thot se shtyerja e regjistrimit është pasojë e disa vonesave në procedurat e prokurimit. Gjatë kësaj periudhe 2 mujore, ne patëm probleme me sigurimin e tabletëve dhe rekrutimin e stafit që do të dalin në teren. Regjistrimi i popullsisë është një nga projektet më kapitale të një vendi në kohë paqeje, atëherë mund të themi se situata në veri e bën të vetën që mund të ketë ngecje dhe në atë pjesë. Katër komunat në veri edhe në regjistrimin e kaluar kanë marrë pjesë deri sa i kanë kryer edhe trajnimet, por në momentin e fundit kanë refuzuar të dalin para nuk kanë pranuar të marrin pjesë në regjistrim. Sociologu Besim Gallopeni thot se regjistrimi i popullsisë është një ndër projektet më të mëdha kapitale dhe sipas tij rëndësia e vetme në këtë proces është që numërimi të pranohet nga faktori ndërkombëtar. Atëherë duhet ta kemi parasysh të sigurohemi që ky proces është adekuat, është profesional dhe po realizohet brenda standardeve ndërkombëtare dhe sigurohemi që ka me qenë i pranueshëm për faktorin ndërkombëtar, sepse po e ritheksoj edhe njëherë, në qoftë se ne prodhojmë statistika vetëm sa për vete dhe nevojat e tona, tu janë fare pak të rëndësishme. Ne duhet prodhojmë statistika të cilat zyrtarisht dhe publikisht janë të pranuara nga faktorin ndërkombëtar. Në të kundërtën nuk kanë asnjë pjesë dhe asnjë rëndësi si statistika, por edhe si projekt në këtë rast regjistrimi i popullsisë së Kosovës. Regjistrimi i popullsisë në Kosovë për herë të fundit është bërë në vitin 2011, nga i cili rezultoi se Kosova ka rreth 1.8 milion banor. Në Shkup po mbahet samiti gratë në ndërmarrësi, çelësi për forcimin e ekonomisë organizuar në kuadër të projektit Platforma Kombëtare për Sipërmarrjen e Grave financuar nga Bashkimi Evropian. Biznesi dhe ekonomia kanë nevojë për cilësitë grave, mendimet e tyre të ndritura, shpirtin optimist, temperamentin dhe vullnetin.
qëndrueshmërinë për drejtësi dhe oreksin për zhvillim që gratë sjellin me vete. U shpreh zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi në samitin e 3 vjetor të platformës kombëtare për sipërmarrësinë grave me temën Gratë në sipërmarrësi, çelësi për forcimin e ekonomisë. Podrushkata i promoviranje të në zhenit e... Mbështetja dhe promovimi i grave në biznes jo vetëm që do të kontribuojë në urjen e pabarazisë gjinore, por edhe do të përmirësoj produktivitetin dhe konkurencën e ekonomisë tonë. Ky summit u organizua nga Shoqata e Grave Afariste në partneritet me Fondacionin për Menaxhment dhe Hulumtim Industrial dhe Lidhje e Odave Ekonomike të Maqedonisë. Diskutuan përfaqësues të institucioneve, organizatave dhe gratë sipërmarrëse. Bashkimi Evropian thret të gjitha qeveritë, përfshirë edhe ato si anëtare të ardhshme që të sigurojnë të drejtat e barabarta për gratë dhe qasje në resurset ekonomike. Mes shumë grave sipërmarrëse në këtë ditë të parë të samitit, folje dhe drejtoresha gjenerale e 21 media, Afërdita Saracini Kelmendi. Në fjalën e saj, ajo u përqendrua te ajo se si gratë mund të drejtohen tek vetja që të mund të inkurajohen për të bërë biznes dhe për të lidhur. Duke folur për rrugëtimin e saj si drejtoresh e dy televizioneve në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, tha se fillimet nuk i ka pasur as pak të leta. Por shtoi se motoja që e ka udhëhequr në punë është të menduarit në gjërat e mëdha nëse do të bëhesh i madh. Zhenite se poznati po riskovi. Ti se pazhljivi. Gratë njihen përreziqe, janë të kujdesshme, por din të rrezikojnë më shumë se sa burrat. Këtë e di nga bashkëpunëtorët e mi, sepse ku nis projekt do më thonë, jo, prit numrat. Unë nuk dua t'i shoh numrat, nuk më interesojnë, nuk dua t'i shoh. Unë e shoh projektin, se ku është qëllimi im, atje. E tash kur flasim për qëllimin, atëherë unë, ju, të gjithë ne në rajonin e Ballkanit kemi një qëllim. E ato janë 3 miliard të BE-s që vinë në Ballkan për mbështetje ekonomike. A do të jemi edhe ne si gra pjesa atikulaci që do të ndihmoj të rritemi dhe zhvillohemi. E kjo është puna jonë. Që të jemi të suksesshëm, duhet kooperim rajonal. Që të mund të shtymë mëtej në rrugën europiane, integrimin e tregjeve, do të duhet që edhe ne të integrohemi. Në samit mes tjera shu tregua se pagat e grave në vend janë 17.5% më të ulta se ato të burave. Bizneset e tyre janë të përfaqësuara vetëm me 30% dhe nuk është shfrytzuar potenciali me të cilin mund të përmirësojnë gjendje në ekonomi. Jumbo, dyqani produkteve inovative dhe i shumë llojshmërisë në 9 vjetorin e hapjes jep durata për të gjithë konsumatorët. Kjo përmes ofertës në çdo produkt paguaj një merr të dytin falas. Nëntë vite më parë, me dëshirën për të sjellë për të gjithë një eksperiencë të re blerjesh, Jumbo hapi dyqanin e parë në Prishtinë. Ky moment ishte fillimi një historie të suksesshme besimi, kënaqësie dhe shërbimi. Në këto 9 vite, Jumbo ka sjell pafund produkte inovatore dhe një shumë llojshmëri opsionesh blerjeje për klientët, pa dallim moshe. Ka shumë sene, por mëse shumë të disa lodra Lego, ose do zbukurime për brevë. Ka dhe gjëra rusha e të tjerë, shumë sene, gota. Një kukëll. A vjen shpesh në Jumbo? Po. Ne vim këtu vetëm për kalamajt mja plëcu dëshirat e fëmive, për fëmi mjaftë që i ofranë. Shumë mirë ju bëvëfron, janë të knaqën, edhe ne jemi të knaqën. Kër i shofim fëmin që i knaqën, një pambesa, edhe ne jemi të knaqën me ato. Një prej elementeve kryesore të suksesit është përzgjedhja e kategorive të produkteve që ofrohen, nisur nga lodrat për fëmijë, mjetet të shkollës, kozmetika, produkte për shtëpi dhe dekor dedikuar çdo sezoni apo feste.
Jumbo ka krijuar një gamë të gjerë produktesh për të plotësuar nevojat të gjitha grup moshave dhe interesave. Gjithashtu, në çdo dyqan, Jumbo investon çdo ditë në trajnimin e stafit për të sjellë standarde të larta të shërbimit ndaj klientit. Ky angazhim ndaj cilësisë dhe kujdesit ndaj konsumatorëve ka sjellë klientë të besueshëm dhe ka ndihmuar në rritjen e konsoliduar të këtij rrjeti dyqanësh. Këtë datëlindje të 9, Jumbo do të japë dhurata për të gjithë konsumatorët pasi për çdo produkt me etiket 1+1, merr një të dytin falas. Për 9 vite sukses Jumbos në Kosovë, ne jemi bo pjesë e çdo familje dhe çdo njeriu në Kosovë. Për rastin e festës ditëlindjes së 9 Jumbos, do të ketë shumë aktivitete, evente, surprizat shumëta. Kemi përgatit shumë produkte cila do t'jen me gratis. Nëse një e blen, një e merë gratis. Përveç kësaj vikendin edhe datat 24, 25, 26 do t'ket edhe maskota gjigante e cila do t'jet pjesa e arritimit kryesoria edhe për më të vegjlit tonë. Ne jemi mirënjohës çdo klienti për këto 9 vite i cili na ka ofruar dhe i kemi ofruar buzëqeshin në Jumbo. E janë në datat 24, 25, 26 të festojmë së bashku. Sot, numërohen 7 dyqane Jumbo në disa qytete të Kosovës si Prishtinë, Fush Kosovë, Prizren, Gjilan, Ferizaj, Mitrovicë dhe Pej. Në këto 9 vite, Jumbo ka zhvilluar një marrëdhënie të ngushtë me komunitetin, duke organizuar aktivitete dhe projekte bamirësie, duke i dhënë rëndësi për mirësimit të cilësisë së jetesës së banorëve të Kosovës. Gjithashtu, Jumbo ndikon pozitivisht në zhvillimin e vendit në shumë aspekte. Për më shumë informacione, vizitoni portalin ton rrtv21.tv. Mirëmbëçje.